Vrasja në Teheran e Ismail Hania, liderit politik të Hamasit, ka trënditur rajonin duke rritur përsëri mundësinë e një lufte të përgjithshme mes Iranit dhe armikut të tij të përbetuar Izraelit. Hania u vra mëngjesin e të mërkurës në një lagje të pasur në Teheran, pak pasi kishte marrë pjesë në ceremoninë e inaugurimit të presidentit Masud Pezeshkian në parlament. Kjo është vrasja më e fundit në një varg vrasjesh brenda dhe përreth kryeqytetit iranian vitet e fundit, për të cilat Republika Islamike fajson Izraelin. Vetë Izraeli nuk ka marrë përgjegjësinë për asnjë prej këtyre vrasjeve. Analistët thonë se vrasja e Hanie është një goditje e rëndë për reputacionin tashmë të njollosur të organeve të sigurisë së Iranit, e se do ta nxisë Teheranin që të hakmerret. Megjithatë, përgjigjja nuk pritet të vijë drejt për së drejti nga Republika Islamike. Vrasja e Hanie në Teheran në një kohë kur siguria ishte shumë e lartë për shkak të pranisë së 10 zyrtarëve të lartë iranian dhe të huaj për inaugurimin e presidentit, ka nxitur edhe polemika. Në prill, Irani kreu një sulm të paprecedent me raketa dhe dron kundër Izraelit, duke u hakmarë për bombardimin e një kompleksi diplomatik në Damask. Disa ditë më vonë, sulmet e dyshuara izraelite goditën një bazë ushtarake pranë qytetit qendror iranian Isfahan. Teherani e ka shmangur përfshirjen deri më tani në mënyrë të drejtpërdrejtë në luftën mes Izraelit dhe Hamasit në Rrjetin e Gazës, që është përtheu në tetor, por ka përdorur rrjetin e tij të grupeve militante për të goditur Izraelin. E Republika Islamike këtë radhë mund të ndjejë trysnin për të përgjigjur drejt për së drejti për vrasjen e Hanie, pasi u turprua, ndërsa dështoi që ta mbronte atë. Lideri suprem Ayatollahu Ali Khamenei tha pas vrasjes së Hanie se është detyrë e Iranit që të hakmerret për të.